Jeg prøver at forklare, hvor jeg forklarer med livene i Gnisa, at jeg prøver at se på kvitalen lidt en bedre. Hvis jeg også. Edhe propozoj parantar 3 kryesis, në bazë të asajna se përvoja dhe qëfar e ka si familjarë dhe si familje për të tari, propozoj në serin pra të tjetë një prej antarit kryesis, në dhe që meritën edhe 4 ditë të betajisë. Nëse kajtazin. Jëmë një kërë shumë. Në bazë të asajna, në njëra e kërkesës ju që i botë në do të që neve këtena së përna tim në bashkëmirë, hajë përpozojnë kryesin në re, edhe do këtë që është e mësë me mirë dhe është ma demokratike që kjo. Propozinë, jam rrëve në serit në serit në torë, në serit. Dhe shkojmë në serit. Pira i këtë që e përmeni që të tre edhe fiti, që e përmeni për kushë e ka formu e shëqotë. Êshtë e vërtet, shëqotë e formu e nuk e Hamed Barzuzit, dhe Hamed Shalonin, Bëramën Ramunin edhe me Ilmi Kërturën. E Raifi Mavo nuk ju qatë. E përmendë edhe Ramushin, për shemë ajo është vletoni më shumë, unë e kam shumë, shokë e respektoj shumë, po është ma voli kryqën atë. Po më smerëm atë e shkumja, kadumja, se unë e për vjetën time, që ta të më propozune, së pra në kurqë se e bosha e bënd vjetën, po kemi djetëri, kemi aktiv, kemi profesionist ndryshëm, kemi ekonomista sa duesh, a e më së mërzit të bëha punë që përjetë bëha ekonomista, se për në më pahin ekonomisë të këbohët, se kena bëllë dhe hamdurira, edhe duhet me përjaçtim kësojnë atë shëqës, që pëjdojnë për parësi shumë të shëqër për zotit që kanë jënë kyqë femna në këto veprimtari ndryshme, edhe ajë shoku që e përmeni edhe në aserin për hirë të aktivitetit tina ma vjetër, kërkujna në mërzi nuk ja kena për antarëve që kanë qenë për para. Po, dhëtë për trijën, kryesia, pëse jo? Se, u s'kam pëndrat për kujna? A një propozim, për ka? Propozim. Që po propozime, dhëtë për tijë e kërës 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 mire cikë kolega, ekonomista po mjaftë, po mazistër të ekonomistë. Unë e propozër lëzënjohë, mazistër ekonomistë është, por lëzënjohë.